Nëse është fjala milshu në zogun e komës, nuk ka këtë ashtime. Pse ata fyjnë ose ofendojnë, në manë ata e marin gjinohen. Edhe kjo ka shpërblim të Allah, i shtohen shpërblimet. Edhe kuptohet, nuk ishë kanë mirë me ndodhë kjo, po përderi sa ata e veprojnë ta, atër ata kanë mu balafaqu me veprimet e tyne. Edhe me këto ofendime që i banë, kam edhe logari para Allahot. Kurse këti, dhe më thonë, kur gjo nuk e dëmtojnë ta. Si është, në këta vesh, që ako mu shpërblyjt e Allah ma shumë. Mirë po nësë është fjala milshu dëri të zogu i kamës, para nërë zogu në kamës, atër lejot, nuk prishpun. Po nuk është gjithësysh me konë shumë mizok të kamës, ose në gjithë të kërsirit, për shemë, ose 4 gishtan mizok të kamës, ose 3 gishtan, nuk është gjithësysh me konë. Pra, djetartë kanë më spajtime, zogu i kamës, a lejot më mbullu me roba po jo. E sakt është që lejot, të ndalesa është në rëzëk të kamës nuk bënë mëra roba. Nëse mbulon robën, zogën e kamës, inshallah nuk e ndalis. Se bërë nësëm ka thonë gjithë dojtë që është në njën e kamës. Pra, nëse është kjo njën, për shumë zogën e kamës, deri që tu, roba që i bjene në njën e kamës është haram. Nëse është deri këtu, dhe nuk e bo haram, nuk e bo gjëna. Kërë që nuk është mirë me ngullë kamë që gjithë qysh, pra me shku atë dhe me pas shumë në mbi njën e kamës. Adhe nëse mbulon pak njën e kamës nuk prishme. Po kërësori është mësë me konë me herë në njët kamës. Kjo është ndalimë.